Varianti delta i COVID-19 të mbëdhjet, që transmitohet shumë lehtësisht, pritë të bëtë loj më dominuesi koronavirusit në muaj të ardhë shumë. Konfirmimi vjen nga Organizata Botrore Shëndetsis dhe Qëndra Europiane për parandalimin dhe kontrolimin e sëmundjeve në një raport të përbashkët. Në dy javë, nga 28 qërëshori dheri më një mbëdhjet korik, mes 28 vendeve që përfunduan renditjen e gjenomi të koronavirusit, Loi Delta është bërë varianti kryesori transmitueshëm në 90% prej tyre, duke zënë 68.3%. Ky rezultat është bërë publik në raport. Kjo ka detyruar shumë shtete që të rikësejnë disa kufizime, ose të përdorin metodat të ndryshme për të nëzitor vaksinimin e qydetarve. Në bazë të situatës aktuale me pandemin, Delta do të bëtë varianti më dominant në pak muajtë ardhëshëmë, Ky loj është prezent në thuaj se të gjitha shtetet e Europës, fillimisht varianti Delta u raportua në Indi. Raporti o bëshë dhe Qëndrës Europjane për parandalimin dhe kontrolimin e sëmundjeve thekson se Delta do të vazhdoj të përhapet dhe të zëvensoj variantet e tjera të COVID-19 të mbëdhjet dhe risa të shfaqet një tjetër loj koronavirusi më i rëndë.